Ditën e premte, më 21 qeshor, stafi akademik dhe studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, si kudo në vend, do të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar dhe zgjedhur organet e reja drejtuese. Për para nisjes së procesit, UAMD ka njoftuar stafin dhe studentët për procedurën. Bështetur në pikën 6 të nenit 34 të regulores për organizimin e zgjedhjeve për autoritetet dhe organet drejtuese në UAMD, të gjithë personat, staf akademik dhe student, duhet të paraqiten për para komisionit me një dokument zyrtar identifikimi, ID apo pasaport, me qëllim për të ushtruar të drejtën e votës. Kujtojmë se në UAMD janë garë 4 dekan për rektor, 3 prej të cilve i keni ndjekur me intervista në edicionet e Adrianet Televizion dhe specialet e përgatitura për këtë proces. Rikujtojmë, Osman Metalla, dekani i Fakultetit të Studimeve Profesionale, Andon Kume, dekani i Fakultetit të Shkencave Politike Juridike, dhe Shkëlqim Fortuzi, dekani i Fakultetit të Biznesit, Lindita Mukli, dekane e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit, e vetmja grua në garë, e cila, dhe pse fillimisht konfirmoi se do të zhvillonte intervistën për Adrianet, me qëllim shpalosjen e platformës, më pas nuk ju përgjigj kërkesave për realizimin e saj. Kujtojmë se Universiteti Aleksandër Mojsiu është drejtuar për dy mandate, 2016-2024, nga rektorja në detyrë Xeonela Sotirovski, e cila për shkak të ligjit për arsimin e lartë nuk mund të rikandidonte përsëri. Paralelisht me garën për zgjedhjen e rektorit të ri, garë do të zhvillohet në 5 fakultete të UAMD-s për të zgjedhur dekanët.